Ministri i Brendshëm Semir Tahiri ka folur për herë të parë për ngjarjen e rëndë që mori jetën tre personave në Elbasan, mbrëmjen e smërkurës. Ai ka sqaruar përpara deputetëve se konflikti është ndjekur në vazhdimsi nga policia, pasi është një prej rasteve më tragjike, me 8 të vrarë në një dekadë. Por Tahiri ka bërë përgjegjës shtetin që nuk ka funksionuar, duke vënë dukje se në 10 vite janë vrarë 8 persona, ka pasur 2 tentative vrasje dhe sistemi i drejtësisë ka dënuar vetëm 2 përgjegjës. Jashtë akuzave të ministrit të brendshëm, nuk ka mbetur as policia, në kohën kur vendin e drejtonte qeveria Berisha. Një ndër vrasjet është bërë nda një personi që ishte në arrest shtëpie, me vendim gjykate ruaj me detyrim me punonjës policie, 2 punonjës policie. Dhe vrasi dyshuar kërkoi dilte në kufi. Dhe në kufi doli, pavarësisht pse policit i doli në ekran, alerti person në kërkim. Polici është arrestuar. Polici është arrestuar dhe pasaj u lirua, pavarësisht se la një kriminal dilte, ose autorin e dyshuar të dilte nga kufiri. Dhe sot, unë sot e marrë vesh që polici është ende në detyrë dhe u dënuan atko me uljen gratë. Duke dhënë këtë sqarim për ngjarjen e Elbasanit, ministri i brendshëm nuk i kurseu akuzat ndaj opozitës, e cila sipas tij rend të marrë përfitime politike me vdekjen. Qa do mendojnë qytetarët? Më e pakta që jeni duke bërë politikën klasike, të atyre që pas arkivolit dalin për të përfituar. Të atyre që në një varrim, pasi varroset i ndjeri, duan lek për larjen e duarve. Por sqarimet e Tahirit nuk e kanë qetësuar opozitën, e cila ka vënë alarmin se vendi është shëndruar në një mini Afganistan, dhe vetëm në 32 ditë ka ndodhur 18 vrasje.